antivlera e gjërave që që duhet ekziston, më thon drejtë. Po pse, sa është vërtet kjo që thash? Je thjesht një antivlerë. Po pse jam antivlerë? Po dëgjoj, ti vlerë shikon, mjafton të jesh dhe Hitler dhe të jesh lider, po je lider. Mjafton të dalësh edhe 2 euro shofalce, por ke dal. Kupton ç'e thuti nga goja dhe je me një emër dhe mbiemër shumë të rëndësishëm në këtë vend? Po. Edhe ç'a lidhje ka? Edhe un po them një gjë që thotë gjithë bota. E gjithë bota e thot, s'ka reklam të keq edhe të mirë, ka vetëm reklam. E shko punon në marketing o Juli, se s'ke për gjë tjetër. Po po kshu kemi dëgjuar më tej, nuk është se shpjegon. Marketingar o Julo. Kujdes se po trashket goja dhe fare. Marketingar është? Po trashket goja thash. Fare ore. Se pastaj fare s'më trashket. Ti antivlera më e madhe këtu. Jo, mos jam antivler fare. Ti je gropa dërmo. Po fare. Ti je rob që bullizon femrat e thot mua antivler. Unë nuk i bullizoj. Këto lloj femrash. Ti je njëri që bullizon femrat e thot mua antivler. Po iko egla. Ikset bolke natyrore na çmen. Këto femrash që ngritën për të një fjalë. A kusho atje mos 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 në dorë. Mos ta bëj dorë atje. Po ikë drejt mua. Pusho! Pusho ti! Pusho! Pusho ti! Pusho! Pusho ti! Hesh! Pusho ti daulla! Hesh! Daulla! Maçok! Eger! Maçok! Daulla! Çfarë? Kjo bullizon gjithë femrat e botës, kjo thot mua antivler. Femrat e botës. Po i kërkoj njëri. I kërkoj fajza e fa. Këto lloj femrash që po përdor ti si shapka. I kërkoj pusho. Këto lloj femrash. Pusho. I kërkoj. Hesh. Daulla. Mbyllë. Daulla. Hesh. Maçok. Hesh. Daulla. Pusho. Maçok. Pusho. Maçok. Pusho. Maçok. Ikmi. Daulla. Po çamos me zgjat ajo. Më thot mua antivler. Kok daulla. Ajo. Je antivler. Sla njëri pa bullizue pa shaktu, më tregon. Je antivler. Po iko njëri. Je një antivler. Iko njëri. Po çfarë vlerë e ti? Po çfarë vlerë e ti? Po çfarë ke boti me çfarë vlerë? Çfarë ke bërti? Po çfarë me çfarë bërti me çfarë vlerë? Kush njeh ti më njëri? Antivler më tregon mua. Po iko. Çu që hyn Big Brother me të njëjtë kush je? Do mbajmë zi. Do mbajmë zi. Tregon mua antivler ti. Do mbajmë zi. Ndoshta edhe duhet mbajmë zi. Pse? Po sepse di unë, thjesht mos e vazhdoni. Po iko njëri, më tregon mua antivlerë. Çu që hyn me njëjtë se s'nifte njëri më çaj. Shqyr ja kështu njëri, duke bullizu. Mu mjovi njerëz ata 20 vjet pe. Po bullizoj, ato është po bëjnë si shapka. Iga je, më tregon ti mua antivlerën ti. Gjës o zëmë, ne jemi antivler. Ne jemi gjës. Po Igor, antivler. Po Igor, tregon ti mua antivlerën ti. Nuk është momenti po të them prapë. Ty s'njef për kush o njëri, s'njef për kush, tu t'njofi, dhe t'njofi të shu si që e, bulliste. Ti më njef shumir, zemërushi, ti më njef shumir. I këse t'ka mlonë në fort pak si tepër, qep e gojën, qep e gojën, se ti e njëri kop, ti e njëri kop, rok kop. Antivler. Po Igor, dreq. Juli, pra nuk e ti. Juli, po më lëndon. Po më lëndon zemra. Po sheqeri shpis, sa të bëjnë tati. O dritë e vogël, po ne shuqy që të kemi o dritë. Faleminderit që më qëtësove. Ne batës kemi jetë. Tani vazhdo, hap kraun. O bukuri. Hap kraun. O bukuri, o dritë. Hap kraun. Regulo gjumin o jetë. Hap kraun. Se të duhet shlodhu se do zjesh nesër. Vazhdare. Do zjesh nesër o bukuri. Urritu po që edhe prap një në kështu si që. Mbaje vetë në dritë, mbaje vetë. Se të provokojnë këta të këqinë të ty. Vazhdare. Ty më dritë të provokojnë. Ty që vetëm sheqerë të nga jo gojë. Nga jo të bukur. O antivler. Shqyru futin Big Brother me të pësu emën. Tregon ti mua antivler. Jeni duke shqetsuar. O antivler. O antivler. O antivler. Shtu të bëfsha. O aktore bukur. Juliana futet gjithmonë kur shef në një sulm. Ua. Uyuyor diyorlar sabah.